diskutohet zhvillimi i futbollit në vendin tonë. Ki shumë drejt, Fidan, në këtë aspekt janë dy klube cilat do të mi përmen. Një është klubi Dy Korrikut, që klubi Dy Korrikut e ka traditën e shkollës futbollit që prej kur ka qenë profa para luftës edhe e kanë vazhdu, ata e kanë rujt, edhe kemi 10 vitet e funit e klubin e Ramis Sadikut, që one i marrë si model se si punohet me kategoritë e reja, por që pastaj ata nuk kanë ambicjet e ekipa e parë, sepse nuk kanë fuqi financiare, janë stabil aty në kategorinë e parë dhe e njehin atë politikë vetëm zbulojnë talenta. Faleminderit. Për të kategoritë e reja, ka prom për të transferuar jashtë? Tash, në kategoritë e reja, diku i bie ndoshta ata cilët U15, U13, U16, U13 nuk transferohen. Njoni Ismet, arrum me cek, Nart Goshi, cili është edhe vllau i Lërikut. Tash marketing pa po e kjo pjesa. Është marketing pa po. Erdhën te konflikt interesi. Kjo është shikus të nderuar konflikt klasik i interesit. Sille që si me frutën llojve.